Çdo ditë e sheh në qytet me çantën në dorë, duke u buzëqeshur çdo qytetari që takon, me fjalën e ëmbël dhe dorën e ngrohtë. Për të gjithë ai quhet mjeku që shëron me fjalë. Ky është mjeku endokrinolog Ëngjël Gusho, i cili sot feston 80 vjetorin e lindjes. Më shumë se 54 vite në profesion, mjeku Gusho vijon të jetë në shërbim të pacientëve. Një nga sekretet sipas tij është dëshira për të qenë gjithmonë mes njerëzve, duke dhuruar për ta çdo dije të tij, pasi përpara se të jesh mjek, duhet të jesh njerëz. Për stafin tuaj kam respekt të veçantë, gjithmonë kam bashkëpunuar me juve dhe do vazhdoj të pus për të bashkëpunoj. Nga buron gjithë kjo rini dhe kjo energji? Nga profesioni. E kam dashur shumë dhe vazhdoj ta dua. Jo për gjë, po më duket sikur kam bërë akoma pak. Do dëshiroja të vazhdoj akoma më shumë në ndihmë të shëndetit të atyre që kanë nevojë. Është gjëja më e çmuar shëndeti. Pastaj vijnë të tjerat. Si e shikoni këtë rrugëtimin tuaj të të vetë? Rrugëtimi im është në vazhdim, gjithmonë në drejtim të afrimit dhe të qenjes atje ku ka problemet më të mëdhaja i smuri. Urimi më i madh është e vështirë për të përgjigjur. Çdo urim është shumë i madh. Ma mbush shpirtin edhe zemrën plot e përplot dhe më bën që të mundem të jap bëj përpjekje për të arritur në për të qenë edhe i ajurnuar në të dhenat e fundit të mjekësisë. Kanë qenë të shumta urime dhe surpriza ndaj mjekut Gusho sot, ku kanë uruar jo vetëm kolegët e tij, por dhe qytetarë të thjeshtë. Prej sa vitesh e njihni doktorën Ëngjël Gusho? Jo prej 34 vjet. Doktor Ëngjël është mjek i shkëlqyer, dhe si mjek dhe si njeri. Është shumë i komunikueshëm me pacientët, me personelin. Po, domethënë gjithë pacientët që vijnë vetëm për të marrë këshillat njerëz, jo si mjek njerëz që është po dhe këshillat e tija, që ka që me qetësi, me gjaktësi të gjitha i shpjegon pacientit. Jetë gjatë dhe shëndet. E njoh për vitesh dhe i uroj 80 vjetorin e tij ta kaloj sa më mirë me njerëzit e familjes dhe të ketë dashurinë dhe miqësinë që ka pasur tërë jetën e tij. Ju ka rastësuar të jeni vizituar nga doktori? Po, pa tjetër. Jam vizituar dhe e tjera bile dhe me ka rekomanduar që të vide ertë e tjera. Ne vazhdojmë akoma të bëjmë atë profilaktit katë e dikushme që bënim. Dhe e është kënajsi që të takosh njërës të tjera. Për të gjithë miqtë e tij, Ëngjël Gusho ka një urim. Me këtë rast, ju uroj të gjithë ata që më kanë dërguar, që më dërgojnë dhe që më respektojnë. Të gjithëve ja u rikthej të shumë fishuar urimin. Stafi rrotëshkorsës ju uron edhe shumë vite të tjera plot energji doktor Ëngjël Gusho.